Bleta është kultivuar që në kohët e lashta, ndërsa familjet që e kanë trashëguar këtë veprimtari, vazhdojnë ta duan dhe ta përsosin kultivimin e saj. Kështu shprehet Mustaf Mustafa, bletar nga Raoveci, që këtë zanat e ka trashëguar nga të parët. Gjishja u marë. Mas gjishës, ka trashëgu baba, mas babas une. Edhe Milazim Duraku, bletar nga Krusha e Madhe e Raovecit, e do këtë zanat. Më një pas luftës, fillova me 4 copa dhe arrita dhe në 60 copa. Din, për momentin jenë 54, po, se nuk duhet me tërgu shifën e vërtet. Din. Të dy këta bletar kanë sfidat e njëta të kësaj fushe. Varroa dhe në zema, ta janë disë mundje kryesore. Po në zema vjen pi varroas, se edhe ilaqes kemi pas të mira. Para 4 vite, 20 copa më kanë dekë. Pa dit, ko marrë bosën se ko marrë ato materialet dhe manë. Për varro, morri e mytë gjitha, të është ti loj barnat të vutë, të e mytë bletët. E tani unë përmire me barnat dhe manë spaniole, dhe zvisrane. Mustafa thotë se ka pasur për kraje institucionale, ndërsa një gjithë të tilë, e mohon Milazim Duraku. Neve në ka dhonë centrifuga, shkrise dyllit, koshere, falë, edhe koshere në ka dhonë, mirë në ka pështetë. Vetëm 4 koshere i ku marrë kretë. Për shtetë për Komunës Raveqit, tjetër kur gjo. Kom kërku adin inventarin e bletaris, s'kom pas fatin, s'kom. S'kan marrë të tjetë unë jo. Drejtori bujqësis në Komunën e Raveqit, Berat Duraku, thot se të gjithë bletarët që kanë aplikuar për subvencione janë trajtuar njësoj. Në viteve të kalune, domthonë në vitin 2020, e kemi përkrahuar me koshera për bletë, diku mbi 600 koshera në shpërndarë për secilin infermier që ka aplikuar në komunë. Ndërsa këtë vit, kanë qenë përfitues 38 bletar për trajtimin e mjaltit, dhe janë centrifuga dhe makina shkyrëse në avull të dyllit. Komuna e Raovecit numron mbi 150 bletar me mbi 4000 koshere bletësh.